Prokuroria e posaçme ka dhënë njoftim zyrtar mbi hetimet e kryera lidhur me inceneratorin e Tiranës dhe 8 urdhra arresti të lëshuara. Sipas pak, deri në këtë fazë të hetimeve paraprake kanë rezultuar fakte penale të tjera të evidentuara për periudhën e zbatimit të kontratës koncensionare dhe po hetohet për pastrim të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal. Grupi strukturuar kriminal dhe kryerja veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Nga aktet administruara prej SPA ka rezultuar se janë pastruar si produkte të veprës penale në vlerën prej afërsisht 20 milion euro. Si pas pak aktiviteti i kriminal i pastrimit të parave rezulton se është kryer në vazhdimësi duke filluar që nga momenti i lidhjes së kontratës koncensionare, duke përdorur mekanizma dhe forma të ndryshme të ngritura nga organizatorët e këtij aktiviteti kriminal, me pjesëmarrjes shtetas shqiptar dhe të huaj të cilët kanë vepruar në bashkëpunim. Personat pjesëmarrës të këtij grupi të strukturuar kriminal kanë përfituar vlera monetare si produkte të veprës penale nga llogaria bankare e shoqërisë koncensionare Integrated Energy SHPK, në sajt të mashtrimit nëpërmjet krijimit të faturave fiktive, në sajt të shoqërive fiktive të krijuara brenda dhe jashtë vendit, si dhe nëpërmjet tërheqjes së vlerave monetare në cash. Nga 8 urdhra arresti të lëshuara nga SPAK, asnjë prej tyre nuk është ekzekutuar. SPAK ka firmosur masën e sigurisë arrest me burg për Dashamir Ymeraj, Denisa Tolkuçi, Renardo Nalbani, Ilir Dedja, gazetarin me iniciale EH dhe për 3 shtetas të huaj. Si pas pak më datë 15 korrik, policia ka vënë në dieni këtë institucion për pamundësinë e ekzekutimit të masave të sigurimit personal ndaj këtyre shtetasve. SPAK siguron se hetimet vijojnë me qëllim evidentimin dhe përgjegjësinë e personave të tjerë të përfshirë në kryerjen e veprave penale.